përshëndetjen zënës të dashur. Po takoheni përsëri me mua mësuesën Merita Dervishaj. Sot së bashku zhvillojmë një njësi të re mësimore në lëndën e matematikës. Njësia e re titullohet Ndërrimi i vendeve të faktorëve. Këtë njësi mësimore ju e gjeni në librat e juaj të matematikës në faqe 85. Zënës të dashur, shpresoj që tani më i keni bërë gati librat, i keni hapur në faqe 85, prandaj mund fillojmë. Shikojmë me kujdes figurën e parë. Në anën e majt janë të vendosur 6 shtylla me nga 10 rrath. I numrojmë së bashku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nga çka rrjedh, 6 herë 10 e barabart me 60. Ndërsa në anën e djathtë, janë të vendosura 10 shtylla me nga 6 rrath. I numrojmë së bashku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nga kjo rrjedh, 10 herë 6 e barabart me 60. Pra, çfarë shohim? Që në qovë se faktorve i ndërrojmë vendet, prodhimi do të mbetet i njëjtë. Pra, 6 herë 10 është e barabart me 10 herë 6. Dhe, e përsërisim edhe njëherë, për shumëzimin e numrave, vlen vetia ndërrimit të vendeve të faktorve, ose ndryshe vetia komutative. Pra, A herë B është e barabart me B herë A. Kalojmë tek detyra e dytë. Shikojmë me kujdes. 3 herë 8 bëjnë 24. Dhe 8 herë 3 gjithashtu bëjnë 24. Nga kjo rrjedh, 3 herë 8 është barabart me 8 herë 3. 25 herë 10 është barabart me 250. Dhe 10 herë 25 është barabart me 250. Nga kjo rrjedh, se 25 herë 10 është barabart me 10 herë 25. Dhe 7 herë 100 është barabart me 700. Dhe 100 herë 7 e barabart me 700. Nga kjo rrjedh se 7 herë 100 është e barabart me 100 herë 7. Kalojmë të ushtrimi i tretë. Njësojmë prodhimin. 3 herë 4, 12. Dhe 4 herë 3, 12. 8 herë 10 e barabart me 80, dhe 10 herë 8, po ashtu e barabart me 80. 24 herë 10 e barabart me 240, dhe gjithashtu 10 herë 24 e barabart me 240. 7 herë 100 bëjnë 700, dhe gjithashtu 100 herë 7 e barabart me 700. Kalojmë të detyra numër 4. Plotësojmë dritkëndëshat e zbrazët me numra, që të fitojmë barazit të sakta. 8 herë 7 e barabart. Nëse kujtojmë vetin e ndrimit të vendeve të faktorve, atëherë në katrorin e zbrazët, duhet të shënojmë numrin 7. 8 herë 7 është e barabart me 7 herë 8. 75 herë 10 është e barabart
me 10 herë 75. 15 herë sa është barabart me 10 herë 15. Kujtojmë vetin e ndrimit të vendeve të faktorve dhe në hapsirën e zbrazët shënojmë numrin 10. Pra, 15 herë 10 e barabart me 10 herë 15. 38 herë 10 është barabart me 10 herë 38. 100 herë 7 e barabart me 7 herë 100. Dhe 74 herë sa është barabart me 10 herë 74. Sigurisht, 74 herë 10 është barabart me 10 herë 74. Kalojmë të detyra e 5. Plotsojmë drejtkëndëshat e zbrazët me numra dhe pastaj zgjidhim barazimet. Gjithmonë duke kujtuar vetin e ndrimit të vendeve të faktorve. 245 herë 10 e barabart me x herë 245. Pra, cili numër qëndron në vendin e x-it? Sigurisht qëndron numri 10. Sepse 245 herë 10 është e barabart me 10 herë 245. 26 herë sa është barabart me 5 herë x. Në këtë rast, duhet të zbulojmë numrin të cilin duhet të shënojmë në hapsirën e zbrazit. Sigurisht, në qovë se kujtojmë regullën, atëherë, në hapsirën e zbrazit duhet shënuar numrin 5. Po, cila është vlera x-it? Vlera x-it është 26, sepse 26 herë 5 është barabart me 5 herë 26. Dhe, cili numër duhet shënuar në hapsirën e zbrazët që të fitojmë barazit të sakt? Duke kujtuar vetin edhe regullën, atëherë, e zbulojmë që në hapsirën e zbrazët duhet të shënojmë numrin 3 dhe vlera x-it është 240, sepse 3 herë 240 është barabart me 240 herë 3. Nxënës të dashur, shpresoj që e keni kuptuar vetin e ndrimit të vendeve të faktorve, e deri në takimin tonë të radhës, mirë mbetëshi!